Sado zemra me jetu, nuk e ndjen pa e provu. Se çfar halle kan baba e nona, mora vesh kur prindu bona. Ne jemi prej surpriza familjeve. Kjo surpriza është për ju dhe. Ashtu edhe një vete. Përshëndetje, pap, mami. Po e dim që krejt e papritur për ju dhe tjetë kjo surpriz dhe shpresoj që do ju pëlqej. Me rastin që jeni me pushime në Kosovë dhe po që malë një me vendizje, kishëm dëshirë me këtë surpriz të jasë bukurojnë ditën sapë. Gjithçka që prindrit bëjnë për fëmijët e tyre është e pamundur t'u ktheja. Apo t'ju dalësh hapësh gjithë atyre mundimeve, sakrificat dhe gjithë atyre lutjeve për ne. Doam t'ju falenderojmë shumë, babi, mami. Faleminderit që gjithmonë mundoheni dhe nuk ndalni asnjëherë për t'na realizuar dhe t'na plotësoni dëshirat tona. Faleminderit që jeni prindrit më të mirë të kësaj bote. Faleminderit që jeni gjyshrit më të kujdesshëm dhe më të dashur për linjat dhe mbesat e juaja. Faleminderit që edhe gjinuset e shtëpisë i trajtoni si kur vajzat e juaja. Babi dhe mami, ka fjalë plot që ndjenë në zemër, por ju që nuk mund t'i shprehni dot dhe nuk do t'na duhen dalje libra të kësaj bote për t'i shënuar të gjitha. Nga larg ju themi se ju duam shumë. Lutemi që Zoti t'ju shpërblej me shëndet dhe jetë sa më të gjatë. Ju paqim gjithmonë dhe mos harroni që ju duam pa fond. Me shumë dashuri, Djam Durimi dhe Peskimi, dhe gjithashtu reja t'kjua dhe blora. Shumë prej, fmisë me dal, zemra e prindit se bon bal. E jep shnetën, haron vetën, me ja u bohtë lumë tër jetën. Qafu, edhe falje me u kërku, falje me u kërku. E çdo dit me i puth në bal, që me kanë rrit me halal, kanë rrit me që tashnia është i lartë.